Së ne përkërkojmë ku vende me marrë këtë vendim. Sko të bëj kjo me pozitas, me opozitas, me qeveri. Ko të bëj me të vetëm institucion legjitim dhe legal në këtë vend që mundet me marrë vendime tila. Qeveria së mundet me marrë në vendim tila. Ata e kanë kuptu tash. Dy javë kanë hup apo tri javë ku, duke trumpetu se çka kanë me bo, për gjonat që ju kemi dhonë fillim, hajde takuhemi në kuvend dhe po e bojmë pak o mbashk dhe ajopim votat që s'munin me bo pak kuvendit, sepse s'munin me u shpenzu ato mjetë e pak kuvendit. Kryeministri tashmë është krejtësisht jo serioz. Kryeministri ka emrin, por ai është vetëm, si me thonë, një kujdestar i qeveris, deri sa të bëhet një qeveri që ka me pas një kryeministër të vërtet. Dhe kryeministri vërtet është ai që ka besimin e spaku shumicës prej 61 deputetëve. Ky nuk e ka, dhe si i tillë nuk ka jo të drejtë. Por kur far përgjegjësie me u marrë me gjona të tilla. Ne e autorizuam si kryesi Komisionin për legjislacion në mënyrë që ata të vinë sa më shpejt dhe shpresojmë deri të hënën apo para seancës të martën të na sjellin një listë masave që ata vlerësojnë se duhet ndërmerren në pajtim me akt gjykimin në gjykatës kushtetuese. Pra të gjitha përpjekjet e qeverisë që të dalin në ndihmë edhe të rasteve sociale, edhe të bizneseve private, me anë të masave të pak ose emergjente, ka një obstruksion të qartë dhe bashkëpunim të plot në mes të LDK-s dhe të PDK-s që të mos shqyrtohen. Sido që tjetë, unë dua të shfrytëzoj këtë moment që të garantoj se cilin qytetar, që qeveria në detyrë është në funksion të plotë të përgjegjësive të veta, ka marrë vendim për pakun emergjente dhe do të jetë në krah të qytetarëve në këtë ditë jo të lehta që po kalojmë. Propozimi i PDK-s është të paktën sa kemi pa deri më tani është një projekt rezolut dhe projekt rezoluta nuk ka ndikim obligativ, domethënë është një rekomandim.